Partitë e vogla në pushtet ende nuk janë konsultuar për zgjerimin e shumicës parlamentare, më sakt hyrjen e Aleancës për Shqiptarët në qeveri. Kryeministri Dimitar Kovacevski thosë se këtë do ta bëj kur do të vi koha për ndarjen e resorëve. Megjithatë ka vënës në konkretni rrezgovori za programski i kadrovski detali nemome rrezgovaramo. Dokolku vlezeme vo takvi rrezgovori, togaš normalno deka ke bidat konsultirani i ke bide rrezgovarano i so postojnite koalicioni partneri vo vladata, isto kako što beše rrezgovarano so koalicionite partneri vo vladata koga vleguvaše partijata Alternativa. Partia e Afrim Gashit Alternativa është decide se nuk do të ndaj as një pies nga kulaci i saj me partin e Taravarit. Mirë po qëfar nëse ja marrin të kasterin e shëndecis, si që po flitet në opinion, a do të tërhiqet Alternativa nga shumica. Nga kjo partimi përgjigje. Nuk e pranojmë tezën se për shkak se Alternativa ka më pak deputet se Aleanca, duhet të paguaj çmimin politik me lëshime kadrovike. Secili që harron se para 12 muajve Alternativa ishte faktor kyç për shpëtimin e qeverisë dhe kështu mundësoi bisedimet me Bashkimin Evropian, në fakt e cenon dhe rrezikon potencialin koalicionues të forcave pro-evropiane në Maqedoninë e Veriut. Nëse marveshja politike me Alternativë nuk respekto deri në fund, pse do të beson të kush do tjetër se ja vlen të bëhet partner me ata që nuk i përmbushin obligimet. As partia opozitare shqiptare, Lëvizja Besa, nuk e mbështet këtë hap të aleancës. Nëse Aleanca për Shqiptarët bëhet pjesë e qeverisë, do tjetë një vendim i ngutur dhe i gabuar i Aleancës për Shqiptarët, i cili më së paku do tjetë në interes të Aleancës për Shqiptarët dhe më së shumti do tjetë në interes të qeverisë aktuale, të cilën përrit të së vërtetës edhe në si Lëvizje Besa, po edhe Aleancave për Shqiptarët si parti opozitare, në vazhdimësi e kemi kritikuar për politikat e gabuara dhe të gjitha dështimet. Aleancës për Shqiptarët si pas informacioneve jo zyrtare janë dhënë dy oferta për hyrje në qeveri. Oferta e parë është për bashkëqeverisje me LSDM-n, BDI-n, PDSH-n dhe Alternativën, ndërsa e dyta është pa Alternativën. Jo zyrtarisht, nëse Alternativa vendos të qëndrojë në koalicionin qeverisës, atëherë AŠ do të udhëheqë me Ministrinë e Shëndetësisë, Drejtësisë dhe dy poste të zëvendësministrave. Ndryshe me largimin e Skënder Recepi Zeidi, i cili ishte pjesë e këtij subjekti politik, Alternativa ka një deputet më pak, gjithsesi 3, ndërsa Aleanca për Shqiptarët ka 8 deputet.